Videot e ndryshme në rrjetet sociale po ja shihni pothuajse çdo ditë, e sidomos ato të cilat janë komike. E kemi fjalën për të riun Sem Xhelili, I cili po bën bujë të madhe në rrjetet sociale me video të cilat I publikon dhe me tekstet dhe batutat e tij qesharake. Njihuni më afër me profilin e të riut Sem, I cili ka zbuluar shumë sa I përket planeve për të ardhmen. Ka filluar diçka interesante që po pëlqehet shumë. E kemi fjalën për paroditë me tekste të shkurtra qesharake. Është ky I riu nga Gjilani Sem Xhelili, I cili është vetëm 22 vjeç, e flet për këtë ide që tani po admirohet nga audienca. Kjo ide ka ardhur këtë pe... Unë gjithë, edhe kur kom folë, dyqysh kom folë si me rima, bete. Jena do shokë shtë që bojmë hajgare shumë. Edhe kur folmi, dhe gjithë folmi si në hajgare, si me rima. Edhe ideja ka orë për I stop make a pose. Kumë vazhdu me bo shot, mund më lotë që u kanë një me shota, ku e kanë me ku lotë. Si që mund të dëgjoni këtu, a I tekstin e shkruan vete, po në faktin që ka ndollur të mos dhe akordot me video të tila, e të njës punën për një tjetër. Ka ndodhë shumë herë, bile, jo njëherë, po shumë herë ka ndodhë, se si më pajtu me vetën, a përdej, a për qatë, me qatë temë kom vazhdu, po veç e kom ndryshu paka shumë. Ndodhë dhe ajo ndodhë, që së të pëlqenë që a jetu bo, a përdej, në ashtë I shkruun 20 minuta, gjysore, shkruun diqka, në ashtë edhe në fund të ati qa, e, se së shikja, së shikja që po lyve, tani hi për 4-5 minuta, e pojtë diqka që, që është ma kapshme për publikën. Se gjithë këshyri mi kapës të qenë matë kafshme, bëdhe, se jo që s'kom të ru shembol me shkru diqka matë komplikume, po s'u ne kapë I njerë, se bëdhe. Se bëllë kom lodhë kryt me rap një dy muzika, po s'kan dhezë. Por duke qenë prezent në një trak të lirë ku se cilje jep mendimin e vetë, si reagon Sem ndaj komenteve negativa. Jo, si këthej, valojnë. Jo, si këthej, se mirë është me pasë edhe kësi komente ka njerë, së është interesant gjithë mira, bëde, gjithë baklovë, mu kanë. Do të me dalë në ego është tjetër që të te I si e të bo kur gjo. Ashtë edhe të motivon halo ma shumë për me bo halo ma mirë në I sen. Se ka, ka dhe për jatë në komente. Po janë të pakt, një numër I pakt jam. Kënë ki, kënë ki ti nga tash, a e ki dukë sen që ta dhash. Moj hasbi, moj hasbi. Këngët artistëve të njohur janë pjesë e parodive të ti, por publiku të intereson të di si kanë reaguar ata e kush e ka përkrahur. Po ka dhe prej aty në qësë si unë pajtua, vedi me këta që e më të bëhone, po ditën e mirë, s'kom se to. Bashku të dojtë, zbon se mare, mare, mare. Me shku mos me bujt halo ma mare, mare, mare. I kisha përmen një dë, është Fero. Fero është edhe bashku vendasi uni. Edhe Il Limoni është. Po, ka edhe tjerë, po qëta dy i kisha vequn është. Për NZOOM i ka zbuluar se provoj të jetë edhe këngëtar, duke marë parasysh që tekstet I shkruan vetë. Por Sem thot se kjo nuk pati sukses edhe aq. Por, kjo nuk është të tëra, nga se së shpejti djaloshin nga Gjilani mund të shojmë si skenarist e regjisor të një filme. Kom menu shumë maherët, kom menu, kom do ideja për një regjisori turk, që do mena shti në shërë me këta filma. Edhe kom menu me bo po është film horror, është I bazum në gjarjet vërtet komplet, që kena vendos me interpretu do shok. A I madje thot që nëse ky prodhim filmik pranohet nga publiku, ekziston mundësia të e bëjnë me epizode. Ama, kush do të aktroj aty? Aktor jena une, një shok jem është kujta, që smojve pa e përshëndetë se e kom shok të zemrës. Është edhe një shok që jemja, edhe një plakë. Plaka dhe më fa mas shumë të nga dohet, se kam e më tregu e historia mu. U ka të nore, ke menutit që ajvorin të blej me pore.
Sem thekson që paroditi ndali rreth 3 javë, sepse u angazhua më shumë në këtë film, por edhe për një projekt muzikor nga se ai ka vendosur që deri në fund të këtij viti të jetë shumë aktiv. Por, cila është parodia që ati i pëlqen më së shumti nga të gjitha, e cilat jo? Parodia që më pëlqen më së shumti është Hetë se guzo thuj nuk polona, më së shumti, e ajo që ka dhes pa lidhje, që i ka bo 1.300.000 klikime, që së pëlqyhi që konë stop budalic, ku e nis me kulic, që së më ka pëlqyhi, që do më thonë ka morë më së shumti klikime. Se guzo thuj nuk polona, shtiken banjo o tu trenona. Në përmbyllje të kësaj interviste, a i ka dy fjallë për publikon që po e shetane. Emocional një korë, se unë e korë s'ko menu që kome arë në ashtë që të ku jam, edhe pse s'jom që jom bo dikushi, po prap jom dhe i dikon, kështu që korë mëse nalë një ondrat e juja. Edhe pse njerës ju folim për të keqë, këshyri me ju demotivu, po korë mëse nalë një asë nërë. Kryne që ato që a keni t'juve në qënë e derin fundë.